Lufta në Afganistan në udhëheqjen e Shteteve të Bashkuara është bërë angazhimi më i gjatë ushtarak që ka ndërmarrë ndonjëherë Amerika dhe deri tani ka shkaktuar mijëra të vrarë në radhë të forcave amerikane, afgane dhe të NATO-s. Po ashtu mbi 43.000 civil kanë humbur jetën nga kjo luftë. Presidenti Biden synon të jap fund rolit të Amerikës në këtë konflikt para 20 vjetorit të sulmeve terroriste të 11 shtatorit 2001. But I will say that the president has been Presidenti u është përmbajtur të njëjtave pikpamje se Afganistani nuk mund të ndrejhet me rrugë ushtarake dhe se angazhimi ynë atje ka vazhduar tepër gjatë, tha zëdhënësja e Shtëpisë së Bardhë Jen Psaki, e cila theksoi nevojën që Shtetet e Bashkuara të përqendrojnë vëmendjen dhe burimet tek kërcënimet aktuale. Disa republikanë në Kongres e kritikuan menjëherë njoftimin, megjithse ish-presidenti Trump kishte planifikuar që trupat amerikane të largoheshin nga Afganistani brenda muajit maj. Senatori Mitch McConnell e quajti gabim të rëndë. A reckless pullback like this would abandon our Një tërheqje e papeshuar mirë do të ishte braktisje e partnerëve tan afgan, rajonal dhe të NATO-s në luftën e përbashkët kundër terrorizmit që ende nuk e kemi fituar. Do të ishte gjithashtu braktisje grave afgane, pasi do të vinte në rrezik të drejtat dhe liritë e tyre civile. Analisti Marvin Weibam tha për zërin e Amerikës se e konsideron tërheqjen mospërfillje ndaj partnerëve të Amerikës në Afganistan dhe përtej. This opens up, I think, the gates. Mendoj se ky akt i hap portat të rikthimit të talebanëve në pushtet. Qeveria afgane nuk do të arrijë të mbijetojë për shumë kohë pa praninë amerikane. Edhe talebanët reaguan pavonesë, duke thënë se nuk do të marrin pjesë në bisedimet e paqes derkur trupat e huaja të largohen nga vendi. Bisedimet të cilat planifikohet të zhvillohen në Turqi ishin njoftuar pak orë më parë nga Kombet e Bashkuara. The Republic of Turkey, the State of Qatar and the United Nations said they are co-convening. Turqia, Katari dhe Kombet e Bashkuara thanë se po organizojnë një konferencë në nivelit të lartë nga 24 prill deri më 4 maj me përfaqësues të Afganistanit dhe talebanëve. Nuk është e qartë nëse bisedimet do të zhvillohen sipas planit. Civilët afgan jetojnë me terrorin e sulmeve të përsëritura, si një shpërthim muajin e kaluar në Jalalabad, që la të vrarë tre gra që kryenin vaksinime kundër poliomielitit. Zyrtarët në Kabul fajsojnë talebanët për pjesën më të madhe të sulmeve.